7 prill. Çfarë do të thotë të lutesh për armiqtë tu? Duajini armiqtë tuaj, bekojini ata që ju mallkojnë, u bëni të mirë atyre që ju urrejnë dhe lutuni për ata që ju keq trajtojnë dhe ju përndjekin. Mateo 5:44. Lutja për armiqtë tu është një nga format më të thella të dashurisë, sepse do të thotë se ti dëshiron vërtet që atyre t'u ndodhë diçka e mirë. Ti mund t'u bësh të mirë armiqve të tu, pa pasur një dëshirë të vërtet që gjërat të shkojnë mirë, por lutja për ta ofrohet në praninë e Perëndisë, i cili e njeh zemrën tënde. Lutja është ndërmjetësimi te Perëndia për ta. Lutja mund të jetë për kthimin e tyre në besim, mund të jetë lutje për pendimin e tyre, mund të jetë lutje që ata të zgjohen dhe të bëhen të vetëdijshëm për armiqësi në zemrat e tyre. Mund të jetë lutje që ata të frenohen në spiralen kokëposhtë të mëkatit të tyre, edhe nëse kjo kërkon një sëmundje apo fatkeqësi. Megjithatë, lutja që Jezusi ka në mendje është gjithmonë për të mirën e tyre. Këtë bëri Jezusi teksa qëndronte i varur në kryq. Atë fali ata, sepse nuk dinë ç'bëjnë. Luka 23:34. Edhe Stefani bëri të njëjtën gjë kur po e vristin me gur. Edhe si ranë gjunjë, thiri me zë të lartë: O Zot, mos u angarko atyre këtë mëkat. Veprat 7:60. Jezusi po na bën thirrje jo vetëm që t'u bëjmë të mirë armiqve tanë, duke i përshëndetur apo duke i ndihmuar në nevojat e tyre, Mateo 5:47, por edhe që të dëshirojmë më të mirën për ta dhe t'i shprehim ato dëshira në lutje, edhe kur nuk i kemi pranë armiqt. Zemrat tona duhet të dëshirojnë shpëtimin e tyre, praninë e tyre në qiell me ne dhe lumturinë e tyre të përjetshme. Perëndia na dhën të hir që të lutemi si apostulli Paul për judenjt, edhe pse shumë prej tyre ja vështirësuan jetën. Dëshira e zemrës sime dhe lutja që i drejtoj Perëndisë për Izraelin është për shpëtim të tij. Romakëve 10:1.